Bjakët, puna, edhepse po mungon guximi dhe gjasat e mira për avancim, vendosmëria juaj ndoshta do t'ju çojë deri aty ku do të vendosni të fitoni para, nëpërmjet rrugëve ilegale, mirë po, rezultati i vendimit të tillë mund të jetë fatal. Mendoni mirë nëse ja vlen diçka e tillë, vetëm pas 19 shkurtit mund të prisni gjasat të cilat mund të ndihmojnë të lëvizni në vend numërim. Nga krau tjetër, qëndroni të kujdesshëm deri në datën 16 shkurt dhe lini gjërat të shkojnë rrjedhat e veta. Nëse nuk keni arsye të brengoseni, sepse nga krau tjetër do të keni dhe ndihmën e atyre të cilve në fakt do të jetë nevojshme për në këtë moment kyç. Shëndeti, mironi me sport, përpiquni që të ushqeheni shëndetshëm. Disa të shenjës suaj këtë muaj duhet ndoshta dhe të rikuperojnë dhimbjen e kokës, e cila do të jetë shkaktuar dhe nga ndryshimi i motit. Dashuria. Dashuria këtë muaj do të lulëzojë për të gjithë binjakët. Në gjysmën e parë të muajit do të keni dëshirë të flakët për një lidhje fizike, e ndërsa pjesën e dytë do të dëshironi të kënaqeni në çastet romantike me partnerin tuaj. Lidhja me partnerin do të varet se sa do ta balanconi jetën tuaj në shtëpi me ambicjet tuaja. Binjakët e martuar do mund të kenë moskuptimin me partnerin, por dhe me grindje në pjesën e dytë të muajit. Dhe mos e trathoni partnerin, sepse do t'ju kushtoj në prishje të martesës në të cilën ju keni dhënë shumë mund.